para se të fillojmë, do ju lutesha që t'i bëni subscribe këtij kanali dhe pastaj të klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Aeromobili është një automjet magjepsës për disa arsye. Së pari është një makinë vërtet fluturuese. Në një arritje të manitshme të inxhinierisë, dizajnerët e aeromobilit kanë arritur të kombinojnë këtë funksionalitet me një bukuri të hijshme dhe deri të frikshme për ta bërë këtë automjet një vepër të vërtet arti. Ju mund të përdorni aeromobilin për aftësitë e tij fluturuese ose aftësitë e tij më të zakonshme të udhëtimit në rrugë. Por të jeni të sigurt se cilën do mënyrë që të zgjidhni, do t'ju çojë në destinacionin tuaj me elegancën dhe efikasitetin e stilit që gjithmonë keni ëndërruar. Ky automjet mund të shndërrohet në modalitetin e fluturimit në vetëm 3 minuta duke fituar aftësinë për të udhëtuar me shpejtësi deri në 360 km në orë dhe të përshkrojë 750 km. Aeromobili është më i shpejtë se mjetet e tjera fluturuese dhe ju shkakton më pak stres. Ju e dini se kërkon kohë të udhëtosh përmes një linje ajrore tradicionale ose të prenotosh një helikopter, por me aeromobilin këto rrethana lehtësohen. Sigurisht që do t'i duhet një licencë piloti për të ngarë këtë automjet në Europë, ku është edhe i certifikuar për të fluturuar, si edhe për të ulur në një pistë. Nëse jeni në Shtetet e Bashkuara, atëherë aeromobili mund të mos jetë ende në dispozicion për të përdorur, por po punohet për të siguruar certifikimin e tij sa më shpejt të jetë mundur. Prodhuesi kryesor i automjeteve dhe avionëve personal e ka qendrën në Hollandë. Kompania ka qenë aktive për më shumë se 20 vjet me ëndrrën e ndërtimit të një makine që fluturon vetë. Pas shumë viteve kërkimi dhe zhvillimi, kompania lançoi makinën e saj të parë fluturuese, të njohur si PAL V Liberty. Automjeti vjen me një motor 200 kuaj fuqi të lidhur me helikën e pasme, me helika kryesore automatike për ta ngritur atë nga toka dhe sistemin e fluturimit të gjirokopterëve. Ndryshon nga një makinë tradicionale pasi ka vetëm 3 rrota, një përpara dhe 2 në pjesën e pasme. Prodhuesi thotë se PAL V Liberty është në gjendje të arrijë një shpejtësi maksimale për 180 km në orë, si në tokë ashtu edhe në ajër. Në modalitetin e fluturimit, konsumi i karburantit është 25.7 litra për 500 km të përshkruara. Ndërsa në tokë, efikasiteti karburantit është 3 litra për 50 km të përshkruara. Ekzistojnë disa versione të PAL V të disponueshëm për blerje, përfshirë versionin sportiv që kushton 399.000 dollar dhe Liberty Pioneer me çmim 599.000 dollar. Në fund të tetorit të 2020-s, kompania Klein Vision publikoi një video të makinës së saj të parë fluturuese duke u ngritur për herë të parë në qiell. I ngjashëm aeromobil, automjeti është një makinë me 4 rrota me vetëm 2 vende dhe në të vërtetë fluturon si aeroplan. Nuk ka ngritje vertikale të menjëhershme. Aircar, makina fluturuese, ka nevojë për një pistë për ngritje dhe ulje. Për para se të ndryshoni në modalitetin e fluturimit, bishti kësaj makine shtrihet prapa disa metra për t'i lënë hapsirë krave të bardhë të ngrihen dhe të hapen anësh. Në modalitetin e makinës ndodh tërheqja dhe palosja krave brenda përsëri për ta bërë automjetin shumë më kompakt dhe më të lehtë për t'u drejtuar. Makina ka një motor 1.6 litrësh me 6 cilindra prodhuar nga BMW dhe peshon 1 tonë. Në këtë fazë, makina fluturuese e Klein Vision është ende një prototip, por të paktën ekziston si model. Kompania pretendon se do të ketë një autonomi fluturimi mbi 965 km dhe do të jetë në gjendje të arrijë një shpejtësi maksimale prej 200 km në orë në ajër. Kërkimi për një makinë vërtet të besueshme fluturuese dhe futuriste ka vazhduar për dekada.
Një nga idet më të fundit është modeli pop-up i krijuar nga një ndërmarje përbashkët i Airbus, Audi dhe Ital Design. Automjeti do të ishte autonom dhe plani është shumë i thjesht gjithashtu. Pasagjerët do të rezervojnë udhëtimin e tyre përmes një aplikacioni. Pop-up pastaj sugjeron automatikisht rrugën më efikase në përputhje me preferencat specifike të pasagjerëve të konfiguruara gjithashtu në aplikacion. Opsioni parë do të ishte transporti në rrugë tokësore, por në rast trafiku të rënduar, pop-up do të shkëpus kapsulën e pasagjerit nga moduli i saj tokësor në mënyrë që ta drejtoj atë në destinacion. Koncepti është të zhvillohet një automjet modular për pasagjerët në tokë dhe në ajër me tre pjesë përbërëse kryesore. Kapsula e pasagjerëve e përbërë nga fibra karboni, moduli tokësor i drejtuar nga energji elektrike dhe moduli fluturues i mundësuar nga sistemi rrotullimit të helikave. Teknikisht, pop-up është tashmë shumë afër një forme të re transporti që mund të prodhohet shumë shpejt. Në prezantimin e Auto Show ndërkombëtar të New Yorkut në prill të 2012-s, Terrafugia Transition i solli prova konkrete publikut se koncepti makinave fluturuese nuk ishte as pak imagjinar. Tani që është një model plotësisht funksional në vend të vetëm një prototipi, në të vërtet mund ta blini për një çmim të vlerësuar prej $400,000. Terrafugia Transition ka 4 rrota, 2 dyer, krah të palosshëm dhe një helik të montuar në pjesën e pasme. Mundësuar nga një motor hibrid, kjo makinë mund të fluturojë 160 km në orë në një lartësi për 2.7 km. Ekziston edhe sistemi ndarë i kontrollit për ngarje në rrugë tokësore dhe fluturim. Sipas kompanisë, makina mund të shndërrohet në modalitetin e fluturimit për vetëm 1 minutë. E krijuar nga qendra e teknologjisë dhe edukimit, makina fluturuese Maverick nuk është menduar kurrë si një mjet për popullatën e përgjithshme, por një automjet për të ndihmuar njerëzit që gjendet në vende të largëta ku transporti është një sfidë e vërtetë. Maverick është makinë fluturuese e certifikuar nga Federata e Autorizimit të Mjeteve të Aviacionit, kështu që është e ligjshme të çarkullojë në porrugë. Automjeti mundësot nga një motor Subaru me injeksion 2.5 litra që gjeneron 190 kuaj fuqi. Shpejtësia automjetit është 65 km në orë. Maverick ka nevojë të përshkrojë rreth 1 km në pistë para se të ngrihet. Ndryshe nga makinat e tjera fluturuese futuriste që ende janë në koncept, Maverick nuk ka krah për një sistem qendror teleskopik për drejtimin e tij. Automjeti do të ngrihet në fluturim, kur fuqia që shkon në rrotat e pasme do të qohet në një helik me 5 tehe të montuara në pjesën e pasme të automjetit. Fatmirësisht, ju mund ta bëni këtë me rrotullimin e një çelësi. Një automjet tjetër nga Terrafugia dhe këtë herë kompania përshkruan atë si makinën fluturuese për të gjithë popullatën. Mbase do të ishte e saktë duke supozuar se të gjithë do të kishin një licencë piloti ose mund të përballonin blerjen e një makine fluturuese. I njohur si TFX Terrafugia e ka pajisur këtë automjet me një kablo motorike hibride për të shtyrë rrotat në tokë dhe dy rrotullues elektrik për fluturim. Automjeti ngrihet vertikalisht në vend që të marrë shpejtësinë në një pistë. Shpejtësia maksimale e TFX është rreth 321 km në orë dhe sa po të ngrihet në ajer dhe të arrit distancën prej 800 km, do të thotë që makina fluturuese me 4 vende mund t'ju qojë nga Gjeneva në Londër në vetëm 3 orë. Për fat të keq, mbetet e paqartë nëse Terrafugia do t'a qojë këtë koncept në hapa të mëtejshëm të zhvillimit, kështu që në këtë pikë TFX nuk është ende gati për shitje. Cila nga këto makina ju ka pëlqyer më së shumti, na tregoni në komente.